A ke lexu ndonjëherë ndonjë titull apo koment që e ke di që është problematik dhe që i dëmton grupet e caktuara në komunitet? Ose e ke lexu një informat që e ke di sigurt që është e pasakt? A e ndi i pafuqishëm për ballë krejt vërshimit të informatave që nga njëherë duket si i paprekshëm? Ke dasht me reagu kur e ke pa që dikush po nxit gjuhë të urrejtjes, ose kur dikush po e shon dikën nëpër komente e s'ke ditë bash qysh? Në vedjen tonë të mëparshme, shpjeguam tri koncepte kryesore të ndërlidhuna me çrregullimin informativ. Tash, po flasim për mënyrat se qysh ti, si qytetar, mundesh me kontribu në hapsinë mediale më të shëndosh e më të barabartë. Kujt duhesh me ju drejtu, kush mundet me të dëgju e kush mundet me bo diçka. Kosovo 2.0 shpjegon mekanizmat përmes cilve ti, si qytetar e qytetare, mundesh me qëndru kundër çrregullimit informativ. Ta marim se sot lexon një lajm në një medium në Kosovë ku përmendet një rast i dhunës në familje, ku ndër tjera përfshihen emrat e fëmijëve apo detaje nga lagja, detaje që mund ta shpërfaqin identitetin e fëmijës. Pasi të zhduk që kjo është në kundërshtim me etikën gazetareske dhe ke ardhur në përfundim që kjo mundet me vendos një të mitur në rrezik, çka mundesh me bë? Pja filloj me disa hapa të vegjël, por që mund me pas ndikim të madh. Për shembull, gjëja e parë që mundesh me bë është me shku te hapësina e komenteve të mediumi a llogaria që e ka publikuar lajmin, ku përmes komentit mundesh me uabo me dije lexuesve tjerë se ai lajm është në kundërshtim me kodin etik dhe kështu me kërku prej mediumit në fjalë që me përmirësu apo korrigju lajmin. Pas kësaj, mundesh me i shkruj direkt mediumit një mail adresën e tyre apo në rrjetet sociale me kërku prej tyne që me e korrigju lajmin duke u a shpjegu se përse ai është problematik. E tjetër, çka mundesh me bë? Mundesh me u anku në këshillin e medjave të shkruara të Kosovës. Ky këshill është trup vetrregullues i formuar për dhe nga sektori i medjave të shkruara. Qëllimi i KMSHK-s është me mbrojt qytetarin nga shkrimet e pavërteta, si dhe me mbrojt gazetarin nga ankesat e pambështetura. Aty janë antarësuar mbi 40 medje, cilat vullnetarisht zotohen që ti përmbahen kodit të medjave të shkruara. Në web faqen e KMSHK mundesh me gjetë hapsinën për ankesë. Gjithkush mundet me u anku. Mundesh me u anku, qoftë përmes e-mail apo postës, duke i përfshi informatat si vijon. Çka bëhet kur ankohesh? KMSHK e merr ankesën tënde dhe brenda një muaji e kontakton redaksinë kundër së cilës është dërguar ankesa, nga e cila do të kërkohet përgjigja ose shpjegimi i saj rreth ankesës. Kjo sekretari mundet me shfrytzu edhe drejtën e ndërmjetësimit midis atij që e ka dërguar ankesën dhe redaksisë ndaj të cilës është bërë ankesa. Kjo për me qartësu rastin. Nëse nuk arrijet marrëveshje në këtë proces, atëherë sekretaria e dërgon ankesën për shqyrtim tek bordi i KMSHK. KMSHK merret ekskluzivisht me mediat e shkruara, përfshir këto ato elektronike. Ndonë se nuk mund të shqiptoj gjopë, me vendimet e saj mund t'i bëj mediet më llogaridhënëse, sidomos duke marrë parasysh që KMSHK i publikon ankesat që i merr dhe të gjithë kemi qasje në to. E kur ankesën e ki për përmbajti që e ki pa në televizion, a e ki dëgju në radio, mundeni me u drejtu te Komisioni i Pavarur për Medje. KPM është trup rregullues i themeluar prej Kuvendit të Kosovës. Ky komision licenson dhe mbikëqyr televizionet dhe radiot që operojnë Kosovë. Njëjt si KMSHK edhe KPM e ka një kod të sjelljes, të cilit duhet i përmbajnë të gjitha mediet e licensuara në Kosovë. Për me u anku në KPM, mjafton me i thirrë telefon, ose me ju shkrujt një mail, apo me vizitu zyren e KPM-s, ku duhet të jepni disa informata. Më pas, KPM-ja do të kërkoj sqarime nga redaksia, do të tentoj të ofroj alternativa për marrëveshje mes të dy palëve, e nëse këto nuk arrihen, do ta njoftoj zyrtarisht mediumin për gjobën potenciale. Ndryshe nga KMSHK, KPM mundet me caktu gjobë ndaj mediumit që e ka shkel kodin e sjelljes. Kështu, herën tjetër, kur lexon, dëgjon, a sheh diçka të pasakt, mos harro që nuk je i pafuqishëm dhe që ki ka hi amban.